mirë se vini në pushime on top. Jemi edhe këtë javë të stacionuar këtu në Starmar, një oaz qetësie dhe relaksi në mes të gjelbërimit të natyrës, këtu në zonën më elitare të Hamallajt, në Valamar. Për ne ka qenë një farë mënyre një shpërblimi i gjithë punës që kemi bërë deri më tani në më shumë se 6 javë në vrapësi, për kështu që unë tem e meritojmë këtë qenë. Dhe sigurisht që ne nuk e ndalim vrapin, sepse këtu ka aktivitete në natyrë që mund t'i bësh me vrap, me ecje, apo edhe me galop, sepse edhe këtë herë kam zbuluar zonat për rreth, shumë të bukra, shumë relaksuese, që mund të shijohen jo vetëm në shëtitje, po edhe me kalë. Prap me kalë ti, nuk më sove nga gabimet për kalë. E di se më duke të gjiroja jote me kalë, si ato lotarit gërvisht të fito. Herën e kaluar për pak shpetove me një shqebje të letë në kërbisht. Me sa duke të thot, do gërvishtesh. Që, as një gërvishtje, as kësaj herë, sepse nuk rezikova. Bëra një ecje të letë me kalë. Kalë zetë. Një shëtitje që e shiova shumë ama, sidomos ajo buzë detit ishte fantastike. Shini këtë material. Kaluar fiks 2 vjet nga vizita ime e fundit këtu në zonë në Hamallaj, në fermën Kallbaqi, dhe që nga ky moment i parë që sapo kam vënë këmbën, Rud, shoqi, keni shtuar kuajt. Ky janë shtuar kuajt nga vjet, par vjet, tash i kanë arrit që janë kanë ardhur edhe për mirëmbajtje, për stërvitje, për trajnim kuajt ndryshëm. Nga zona vetëm apo nga gjithë Shqipëria? Nga gjithë Shqipëria, nga gjithë Shqipëria kanë ardhur racat ndryshme. Kanë ardhë Arab, Holsteiner, Frizon. Të shi për momentin kanë arrit një numër për 22 kuesh. Nga 2 vjetë kanë pas shumë ndryshime, kemi shtu dhe kafshët edhe shpendët edhe pajimet për kuajt, shumë gjona. Shumë investime, janë për cilat ne do të shohim me radhë dhe do të bëjmë dhe një gjiro në fund. Për të shijuar tamam me eksperiencën kuajt Kallbaqi. Po, normalë, s'diskutohet edhe, po ti ke ardhë sot edhe me fatë. Se që ka ndohë sot? Sepse sot ka lindë një mëz, shumë shumë i bugur. Ua! Po, po. Vetëm për mua ka lindur? Ta shi, ka me mirë ardhjen tate, logajde e shumë e fatë. Njëherë në vitë, kur lindin kuaj? Njëherë në vitë e kanë. Si ka mush akoma 10 orë jetë. Ua, me zi po pres ta shohë. Magazin brënda, këtu ku aksesorët duken të shumët, të shumë lojshëm, edhe një mjetë i ri, nësa ri të kujtoj? Ky është një pajton Victoria, 250 vjeqar, Gjerman, ka qenë një kalpur komplet, kam prit një vit e gjusë që kam restauru, dhe po t'i shofër detajet, ky dhe gomat i kadruri dhe hekurit, çdo punim i hekurit është i punum me dorë në Kovaçane. Si funksionon të në atë kohë? Pajtoni, për çfarë përdori? Pajtoni ka qenë një mjet, siç kemi ne sot për shembull, që keni makinat. Mjet transporti. Po, mjet transporti. Por pajtoni ka qenë një luks dikur, ky lloj pajtoni ka qenë luks. Ka qenë një mjet shumë i rëndësishëm për familje. Kur e nxjerr nga magazina, duke qenë se është një mjet me vlerë, duhet të ketë dhe kosto shumë të lartë apo jo? Normal ajo është, kosto shumë e lartë, sepse këtu ka shumë pak, mos them që një, dy individ që mund të merren me pajtona në Shqipëri, me restaurimin e pajtonave. Dhe si që shef është bërë një kryevepër me këte, ne nxjerrim vetëm në për evente, për shembull, ose në për filma, në për
në përgjirime, dasmas, shklipe, muzikora, kuptan, nuk është i përditshëm. E veçanta kësaj ka pas një lloj komoditeti, siç e shihni edhe vet, që ka pas dopje palestër, po ta shikoni. Ka pas këtë gominën, megjithëse që s'ka pas goma, po atëherë ka pas këtë gominën që mos bonte zhurmë nëpër kaldrëmë, nëpër asfalt. Dhe ka qenë shumë komode në atë kohë. Ka qenë një luks i vërtet. Kjo është për dy kuaj apo për një? Kjo është për dy kuaj, edhe për një kal. Por timonin original të kësajt, unë nuk e kam gjetë dhe i kam modifiku këte timon për një kal. Edhe për dy kuaj është pjesa e mesit që vjen një timon i gjatë, lejnë 3,20 m. Por kjo... A është komode që ndrosh brënda të uthtosh me këtë pajton? Kjo është edhe kabërlet, hapet dhe këshu për qiftet, ose për eventet. Është shumë komod. Edhe me mbajtë se gotash, në kohët moderne. Këto ja ka modifiku unë për dy gota dhe një shishe shampajnë për qifte, që bojnë ceremonim martesore, ka këto në dasma si eventet ndryshme. Por është diçka shumë e veçantë që se kanë kushdo. Llogaritet kthesh kohën 250 vjet para. Është diçka shumë e rrallë. Jemi në stallën e kuajve, kjo është Luna, nëna më e re në ferm. Si mbarset një kalë dhe deri kur lindë mazi? Mbarset në mënyrë naturale, me një hamshorë për shemë. Munona që tjetë ratë se mirë, tjetë ratë se pastër, mas të ketë lidhe i gjaku, që dhe mazi të dali sa më i pastër si ratë. Është një mashkull vetëm pakorë, sa po ka ardhur në jetë? Nga ajo që unë arritë kuptoj nga kuajt, veshët me formë vrimat e hundës të mdhaja, arritë kuptoj dhe të daloj që ka një deg, një linja, nuk e di, një trashgimi arabe, apo jo? Po, nëna e mozit është anglo-arabe, kurse mozit është mund të maj shumë nga arabi, sepse arabi i thynë gjitha racat. Ka shumë gjak të fort arabi, kështu që besoj se do dalë një mashkull i bukur arab. Luna duket shumë e qetë, edhe pse ne jemi futur brenda shtëpisë së saj. E bukurosh. Ma jep çik hundën. Është një proces shumë i rëndësishëm për mbijetesën e këtij mazi. Java parë shumë e rëndësishme për te, sepse javën e parë ky as nuk shef, vetëm ndjen. Pinë dhe atë e kulloshtrën, që ajo është shumë e rëndësishme për... Sistemin imunitar. Nga t'i pare duket goxha elegant, goxha simpatik. Me këmë të gjatë atë holla. Këto, dhe sa të vinë në atë pikë që me ustërvit dhe me uforcu si kalë, donë një kohë prej 3 vjetësh. Këj mas 3 vjetësh në fillë me trajnojmë. Që të hecim e njëzit, gjatë gjithë kohës ne prekim, i rimafër, që ky ta në pranoj si pjesë të familjes vetë. Po kemi freskuar kuaj tonë, stop, stop rud. Ishim sot në këtë Giro me Pepën, me Scottin, me Frizonin. Si e kishte emrin Frizoni? Pibora. Ekspandori është hamshori i racës arabe.
kemi ndaluar këtu tek Star Mari Rud. Është një itinerar që ju e bëni nga ferma juaj, e përshkroni deri këtu për gati 2 orë. Kënaqësi dhe sot na nderoi dhe moti, ishte përveç vapës edhe shumë freskë edhe shumë erë. Çfarë ndodh gjatë verës me kuajt tuaj? Ne pothuajse gjithë verës këtë itinerar ndjekim. Plus që shkojmë edhe në Kepër Donit, në rrugë shkull, për guida, për me njerëzit për shemë. Po, shqyqy zotit dhe këto të resorteve, tuna kanë mirë kuptu, na kanë supportu gjithmonë. Dhe është kënaqësi dhe për njerëzit kur dalin, që dalin anash detit me kuajt, knaqen. Antistres, antistres. Është, normal është totalisht antistres. Unë me thënë drejtë në fillim të sezonit kam patur një eksperiencë jo aq të bukur. I përmbi një kalë dhe pata një incident të vogël. Me gjitha të, frika nuk ekziston, sepse kuajt janë një kafë shumë e dashur, shumë afër njeriut, mbas edhe për gabimin tim e pata atë incident. Ty të ka ndodhur ndonjëherë një gjë të tillë? Deri tashi shqyqyr Zotit nuk ka ndodhur asnjë incident në fermën tonë. Shumë gjithë njerëzit janë të kënaqur, por janë gabime edhe njerëzore, po varet edhe sa orë pune ka kali, se është si puna e makinës, me orë pune që shtrohet. Kështu që edhe puna e kuajve është një pjesë shumë e madhe që duhet të merresh me to. Tani dua të shkëmbej dy fjalë me Roanin, trashëgimtarin tënd, që me sa duket e ka po aq sa ty pasion kalerimin. Roani po ngjet sot një frizon, biborën, apo jo? Po, bibora. Më trego kur ke për herë të parë, mban mend kur i ke dhënë kalit për herë të parë? Kalit i kam hyrë për herë të parë kur kam qenë 4 vjeç, përse kam ditën e lindjes, kur babi më bëri dhurat një kal dhe atëherë i kam hyrë për herë të parë. A jeton më, rron më ai kal? Po, është tek ferma jonë. Si është sjell me ty nga ajo kohë deri tani? Nga ajo kohë deri tani. Ke marrë një çik me të, ke trajnuar, e ke mësuar? Po, jam munduar që dhënë pjesën më të madhe të kohës të hypi asaj dhe ta servis. Cili është pasioni jot me kuajt natyrisht? Do të bësh një kalorës, garash, do të vazhdosh të rritësh, kuajt të trajnosh? Të trajnoj kuajt, vazhdoj të futën në përgara, kur normalisht në vitet më në vazhdim. Por do ishte shumë mirë që vazhdoja të trajnoja kuajt, të futesh në përgara. Cili është kali jot i preferuar, raca që të pëlqen më shumë? Raca ime e preferuar është janë anglo-arabët. E ke ndruar këtë preferencë apo që nga fillimi këto ke dashur? Jo, në fakt që nga preferimi që këtë kam dashur sepse janë raca shumë të mira. Çfarë karakteristika kanë? Janë rezistent dhe të shpejtë. Ashtu si ty? Po. Ikona e hotelerisë në Shqipëri për thuaj se 4 dekada e gjysmë është të rjetësuar. Tirana International Hotel, zgjedhja e preferuar për vizitorët e orientuar drejt biznesit dhe qendra më e madhe e konferencave në Shqipëri, hap dyert sot për pushime on top, për të gjetur të vjetrën me pak nostalgji e për të kërkuar të rinë me shumë kureshtje. Marë të gjithë energjinë e Tirana International Hotel, do të jemi sot me Enkeleda. Enkeleda, përshëndetje. Përshëndetje, mirë. Mirë se ju gjetë. Enkeleda, kur është hapur 15 kaqe? 15 kaqe, si që mund të di pjesa me madhe e të gjithë qytetarve, është hapur në vitin 1979, këshu që një eksperiencë po thuaj se 25 vjeqare në këtë lojë industrie.
A ka ndryshuar filozofia e Tirana International Hotel ndër vite apo vazhdon qëndron stoike si një qendër biznesi dhe qendra më e madhe e konferencave në Shqipëri? Tregu ka evoluar dhe filozofia e hotelit ka ndryshuar. Normalisht 15 Kaçi dihet që është një hotel simbol i hapur që në vitin 1979, qendra më e madhe e konferencave dhe biznesit në vend, por me kalimin e viteve dhe trendi i turistëve dhe i klientëve tan, patjetër që ka ndryshuar. Enkeleda, Tirana International Hotel është ikona e hotelerisë në Shqipëri dhe si i till, të jep përshtypjen e diçkaje të pa arritshme, të pa prekshme. Sa i aksesueshëm është hoteli nga qytetarët që nuk janë të akomoduar këtu? Është shumë i aksesueshëm. Ne kemi klient tanët cilët vinë për një kafe mëngjesi në kopshtin tonë, për kafe në mëngjesit e veranda jone cila ofron një pamje të mrekullueshme të shoshës Standard Bay, apo qoftë edhe për të konsumuar një drek apo një dark me miq, familjar apo drekat e darka pune. Kështu që ne i ftojmë të gjithë që të vinë dhe të vizitojnë dhe të frekuentojnë Hotel Tiranën për të patur këtë kënaqësi sa do të vogla, por që realisht të mbushin. Kjo është një pyetje pak personale, për duke qenë se ti je pjesë e 15 Kaçit prej shumë vitesh tashmë, dua të di pjesën tënde të preferuar, hapësirën tënde të preferuar këtu. Kafja e mëngjesit atje në kopshtin jashtë, në nxitërimat e zogjve, nuk ka të paguar. E njohur si qendra më e madhe e konferencave në Shqipëri, është kjo një pikë forte e Tirana International Hotel? Patjetër që kjo është një ndër pikat më të forta të Hotel Tiranës, të 15 Kaçit, ashtu siç mua më pëlqen ta them. I projektuar që para hapjes hotelit në 79-ën si një qendër konferencash, Hotel Tirana ka 15 salla të ndryshme eventesh me kapacitete të ndryshme të pozicionuara në tre katet e hotelit, çka është shumë komode për të gjithë klientët tan për organizime të eventeve të ndryshme. Dihet që në Hotel Tirana janë organizuar konferencat më të mëdha dhe më të rëndësishme të mbajtura ndonjëherë në vend, dhe për këtë ne jemi shumë të lumtur. Pas 15 Kaçit, po ndërtohet 33 Kaçe. Çfarë mund të dim për këtë rrokaqiell që rritet çdo ditë? Kompania Getsi Group së fundmi, ashtu siç mund ta keni parë, ka investuar në ndërtimin e një hoteli të ri. Hoteli është në markën e brendit Intercontinental. Është një kontratë franchise e lidhur me këtë brand dhe është një brand i cili ofron shërbimin më të mirë në hotelet e tij, të cilët janë hotele luksi dhe të një cilësie shumë të lartë. Vizioni i pronarit të kompanisë Getsi Group ushtri më tej, duke bërë të mundur realizimin e një ëndre të tillë siç është ndërtimi i 33 Kaçit, i cili do t'i ofrojë një tjetër standard dhe një tjetër cilësi turistëve kur të vinë në vend. Kur mund të jetë gati 33 Kaçi? Shpresojmë në 2025-ën. Dhe përveç 300 dhomave të akomodimit, do të ketë ambiente të tjera të tilla si qendra relaksi, spa, restorante, bare, një bar i cili do të jetë në rooftop dhe ofron një pamje panoramike super të Tiranës sonë të bukur. Dhe gjithashtu, ajo çka është më e rëndësishme dhe dua ta theksoj, është një sallë e madhe eventesh, rreth 800 metra katror me një kapacitet për afërsisht 900 deri në 1000 persona, çka i ka munguar Tiranës tonë, për organizime e eventesh të mëdha. Tirana International Hotel ka një kapacitet për 168 dhomash të tipologjive të ndryshme, por secila prej tyre ka një pamje spektakolare nga Tirana jonë e bukur. Me Heineken pa asnjë arsye, just because we can. Po tjetër që mundemi, na ka mundësuar Heineken çdo ditë këtë kënaqësi të vockël, këtë luks,
që ne të freskohemi për gjatë gjithë kësaj vere, sepse Heineken është bira më e preferuar në gjithë botën, prezente në 192 shtete, këtë vit feston 150 vjetorin dhe ne për gjatë gjithë verës do të festojmë dhe do të gëzojmë me momentet paharrueshme argëtimi. Gëzuar me Heineken! Cheers! I kthehemi pas publicitetit. Wait, se kam një lajm të fundit. Kjo qenë ka fantastike. Universiteti Western Balkans në bashkëpunim me Universitetin e Cambridge-it ka ndërtuar për herë të parë në Shqipëri dhe rajon një program mjekësie krejtësisht në gjuhën angleze me kurrikula të hartuara nga ekspertët më të mirë të Cambridge-it, duke sjell në Shqipërinë teknologjinë më të fundit në fushën e mjekësisë. Dhe jo vetëm kaq. Në Universitetin Western Balkans si mund të studiosh dhe njëkohësisht të praktikosh duke punuar në një nga kompanitë partnerët të universitetit të përmjet programit EPIC, Education Practice Integrated Curriculum, dhe të panguesh për punin e kryer. Dhe tani ka publicitet... Një moment, se kam edhe unë një dajmë shumë të mirë. Si që dihet, pas 3 vjetave, metabolizmi jonë është në rënje dhe depozitimi i vjamit në ije, në bark, në kofsh është më shumë prezent. Mund të keni provuar dieta ndryshme, po edhe palestrën dhe përsëri pa rezultat, mos u shqetësoni. Liposucioni është një ndërhyrje estetike mjaft e njohur e heqjes së vjamit të tepërt dhe është zgjidhja finale për ju. E ku më mirë se në Kate Day Hospital, spitali i vetëm në vend i licencuar për kirurgjinë estetike. Mbi 15,000 ndërhyrje kirurgjikale të kryera me rezultate fantastike, ekip kirurgësh me shumë vite përvojë. Ju sugjeroj të rezervoni një konsult falas duke telefonuar në 068-200-06-22 ose vizitoni kate.al. Kate, për këvel një ëndrat. Tani ka publicitet. Hej, përshëndetje dhe mirë se erdhët në një episod të ri të Pushime on Top me mua Jacqueline Lekatarin dhe të mrekullueshmin Eni Sheu! Shumë falenderues që je sot këtu me ne, Jacqueline Lekatarin, një vajzë që përveç shumë cool, provokon, nxit debat, e ndan opinionin publik në dysh, o të uren o të do ty, po... Ti më do. Unë të dua të dashuroj. I love you too. Edhe ti nuk është e vërë shumë ujë në zjarë për këtë fakt. Jo për mua, për dashurin time, po për njerëzit që a thonë. Jo, unë e vërë ujë në zjarë edhe për dashurin tënde, por jo për njerëzit. Për dashurin e atyre që vlerësoj, sepse të vlerësoj, kështu që më interesojnë që ti të më duesh dhe jo të më uresh. Do më përcohet dëshira që unë të kam shprehur ftesa ime nga fillimi për ta prezantuar bashkë misionin sot, apo jo? Do të plotësohet, më në fund, unë jam e lumtur që jemi këtu në Star Mar në një resort të mrekullueshëm shumë pranë Tiranës dhe arsyeja pse jam kaq e lumtur dhe kaq energjike është e ftuara jone ditës së sot me Eni. Ajo është shumë pozitive, unë e kam simpatizuar gjithmonë nga larg, është e qeshur, është plot me energji të mirë dhe më fal, më lërë të prezentoj të mrekullueshme Lej Kraja. Me Jacqueline ma përgdhele pak sedrën, kështu që më kthya bus qeshja, por ma ke marrë vendin e punës? Po duke që vendin e punës ma ke marrë ti, Lej, po s'ka që. Hajde të ndrojmë temin, nisim me pyetje direkt se ti e ftuar ajme. Jacqueline, gjithmonë me pozitivitet, jo vetëm unë, po dhe ti. Thank you. Me mos kokqarjen tënë dhe gjithmonë e manë stabil, si ka mundësi nuk e vret kur mundin, edhe kur je në mes të luftës, në mes të sulmit, je gjithmonë e qetë, pak në ashtu duket. Nuk është e vërtet që nuk e vras asnjëherë mendjen, sigurisht edhe unë e vras mendjen, se jam një njeri si gjithë të tjerët, vetëm që unë mundohem të qëndroj besnike vetes time, edhe në mes të lutjes si thua ti, dhe ndonjëherë nuk bën dot kompromise me veten edhe me vlerat e tua dhe me ato në të cilat ti beson. Dhe kjo është arsyeja sepse unë jam gjithmonë pozitive edhe në mes të luftës. Po edhe rebele, nuk është si qëndron këtyre gjërave tradicionale gjithmonë. E di se është puna Lej që ne jemi mësuar që këtë fjalën tradicionale ta barazojmë gjithmonë me diçka të shëndetshme dhe me diçka të moralshme dhe me diçka të mirë, po nuk është të thonë që ajo që është tradicionale, që është e moralshme, që është natyrore, të jetë gjithmonë e shëndetshme dhe e mirë, sepse shoqëritë evoluojnë, ndryshojnë dhe jo gjithmonë tradita është e pranueshme për ndryshimet shoqërore në të cilat ne jemi sot. Kështu që, po, ndoshta mund të dukem rebele apo antikonformiste, po unë mundohem të jem vetëm vetja ime. Jacqueline, do të flasim, unë kam për pushimet, nuk dua të zhvendosemi shumë nga tema e programit, pak të në këto fillime. Vetëm fillimi, jam. Jemi në javën e 2 të gushtit, javë pushimesh, po edhe shumë më pranë sezonit të ri, shumë më pranë
punës. Në fakt, sapo mbyllë një program, një luft, le ta quajmë për ata që ishin prezent edhe e panë se çfarë ndodhi, Big Brother VIP Albania 2. Edhe unë kur të bëra ftesën për të bashkë prezentuar pushime on top, më the dua të marrë pak o pushim, dua të qetësohem, dua të merre me gjërat e mia. Nuk e di si shkoi, se kemi patur edhe ne shkëputjen tonë të komunikimit. Po, është vërtet. Ajo periudhë more pushime, ku pushove në Shqipëri jashtë? Po, është vërtet. Me kë? Ti të kanë ngacmuar shumë sepse Zhaku nuk ka ardhur në pushimin tonë, dhe është vërtet, nuk mund ta pranoja ftesën se Big Brother ishte një eksperiencë shumë e lodhme, ishte vërtet një luftë, sikur një tren që më kaloi sipër dhe më duhej koha për të rekuperuar veten edhe fizikisht, edhe moralisht, edhe shpirtërisht. Nuk kisha më për të dhënë, edhe e dija që kjo eksperiencë që ju të dy po përjetoni tani edhe po zhvilloni, edhe komplimente për emisionin edhe për punën e mrekullueshme, është e vështirë dhe kërkon shumë angazhim, dhe kërkon shumë disiplinë. Gjë që unë nuk e bëja dot ato të muaj. Kisha nevojë për kohën time të pushoja. Mbas Bigut, unë jam rikthyer në Tring dhe falenderoj edhe Tringu se më kanë dhënë mundësinë që të përjetoj Bigun, por edhe kanë qenë grupi im i suportit edhe grupi im emocional gjatë asaj lufte në të cilën unë mora pjesë. Kështu që mbasi mbylla punët normale që kanë të bëjnë me punën time 8-5, vendosa që të marr pak pushim të plot edhe nga tabuja, edhe nga edukimi seksual, edhe nga protestat, edhe nga rebelimi, edhe nga ato komentet e mia pikante që bëj zakonisht, doja vetëm kohë për veten, edhe po, kam marr kohë për veten dhe jam duke u rikthyer ajo e mëparshme e gatshme për një luftë të re. Ha, një tjetër luftë. Po jam kurioze, gjatë pushimeve të ti i lexon komentet që të shkruajnë hatersa? Ndonjëherë i lexojnë, ndonjëherë si lexojnë. Intensiteti i komenteve me gjuhë dhune dhe urejtje është ulur jashtëzakonisht shumë. Sa herë që unë bëj ndonjë ngacmim apo ndonjë koment, sigurisht që rizgjohet ajo pjesë e shoqërisë që nuk është dakord me ato gjërat të cilat unë deklaroj apo mendoj, por në këto pushime kam vendosur që të jem e qetë larg çdo gjëje, larg punës, larg komenteve, larg Bigut, larg personazheve, larg Instagramit, larg Facebookut, vetëm libra, qetësi, palestër. Por afër edhe një personi të zemrës. Afër një personi, po. Pra ndaj bu shesha jo ka qëmë, jo prej me. Jo si isha aftuar unë. Po se ma zjo. Mera, kohë e mrekullueshme, linja gjarpërushe, natyra, janë të gjitha arsye. Ti po shkon lidhja jo të? Direkt me tem. Jem shumë e gëzueshme. Po shkon mjaft mirë, faleminderit. Jo, sepse në intervistat të tua të fundit ka qenë 10 vite pa përjetuar një marrëdhënie romantike. A është ky që e ka thyer atë? Po, është personi që e ka thyer. Ato deklarata? Po, është personi që e ka thyer ato deklarata. Diçka serioze? Bo, nuk e di. O skuqe, Jacqueline, nga lezet? Një propozim base? Jo, jo. Së bëja shofë m'kishtë në unazë. Jo ti ati. Jo, se unë jam edhe shmëndur i bëjë edhe vetë propozimet, e diti. Jo, unë jam shumë e lumtur që jam në një marrëdhënie, nuk është që unë nuk e kam dashur një marrëdhënie, e kam thënë që e kam dashur një marrëdhënie, po jo një marrëdhënie që do më vështirësonte jetën, jo dikush që do më bënte jetën më të shëmtuar, edhe më të vështirë, duke më vendosur kufi, apo duke mos më respektuar. Kështu që mendoj që kam gjetur një person i cili koordinohet shumë mirë me mua dhe gërshetohet shumë mirë me ato mendimet e mia, dhe deri tani everything is okay. Po, dhe unë dua këtë lumturi. Për çdo gjë, jo vetëm për dashurin, po. Për zakon. Faleminderit. Mirë, të kalojmë në një thashë them tjetër. Direkt në temë. 10 vite më parë kam dëgjuar, kështu kam dëgjuar, nuk e di sa vërtet është, në këtë periudhë pak a shumë, ti ke trokitur në derën e Top Channel, në redaksin e Big Brother, dhe ke dashur, ti ishe pjesë, ke bërë një audicion. Po, e vërtet, e kam bërë një audicion dhe e kam fituar audicionin, por nuk kam shkuar pasaj në fund. U pendove? Jo, nuk mendova, thjesht vendosa diçka tjetër. Gjithashtu në Big Brother 1 kanë bërë një ftesë. Po, më kanë bërë një ftesë edhe në Big Brother 2. Dy refuzime për Big Brother. Po, edhe për Big Brother 2 më kanë bërë një ftesë që të isha banore, po nuk e kam pranuar. Nuk mendoj, unë jam një njerëz i lirë, ti jeni më njeh mirë, ne njihemi për shumë vitesh dhe gjithë ato
korniza, gjithë ato strukturime, nuk janë të përshtatshme për mua. Unë kam qejf ta them mendimin tim, të jem i lirë, fizikisht, mendërisht, emocionalisht, edhe Big Brother i brenda shtëpisë nuk është formati i përshtatshëm për mua. Si opinioniste kam gjetur veten shumë mirë. Eksperiencë e vështirë, por më ka bërë mirë, më ka rritur edhe profesionalisht, edhe nga ana njerëzore. Që nëse do të përsëritej, do të ishte e mirë pritur? Po, besoj që do ta pranoja si ftesë. Eva Murati ka thënë dua të jem opinioniste. Shumë mirë, ju uroj suksese nëse do duan të marrin Eva Muratin, pse jo? Si sa diplomate që është. Mund të shtonë më shumë se ti opinist. Ti jeni të gjithë të lumtur. A mund të opinionist? Pa, se mezi me dali. Nuk e di se si do jetë formula si vjet, nuk e di nëse Arbri ka ndruar mendje, do jetë pjesë apo nuk. Si e keni konsultuar, e keni konsumuar me Arbrin tërheqjen e tij si opinionist? Jo, nuk e kemi konsultuar, por e kuptoj Arbrin, e kuptoj punët e përditshme që ai ka, feedback-un që ai ka pasur, pasojat që ai ka pasur nga kjo eksperiencë në punën e tij të përditshme, kështu që edhe largimin apo këtë tërheqjen që ai bëri e kuptoi dhe e vlersoi dhe e respektoi. Ne kemi pasur një marrëdhënie shumë të mirë, unë e respektoi, e dua shumë, e falenderoj për atë që ka bërë për mua gjatë gjithë Big Brotherit dhe e përshëndes. Dhe edhe nëse do riktheje, do e kuptoja, edhe nëse do largohet, do e kuptoja. Të shohim. Me cilët nga banorët ke kontakte sot e kësaj dite? Me pjesën më të madhe të tyre kam kontakte. Për këtë ka marrë më shumë malli? Për asnjë. Sepse flet? Po, jasë, për asnjë. Okej, cili të ka zhgënjur pozitivisht nga ata që... Ronaldo më ka zhgënjur pozitivisht. Sepse mendoj që nga kjo eksperiencë doli i fituar, doli një Ronaldo i ri, doli i zhvilluar, i rritur, nga ana profesionale, më i arritur, kështu që ato ndryshimet që ai bëri, ato lëvizjet që ai bëri brenda asaj formule për një kohë shumë të shkurtër, i bëri në mënyrë shumë të zgjuar edhe më ka është ajo që the ti, ai është personazhi i duhur. Po, surprizuar. M'pëlqeu. Nice. Po planet, duhet të di planet tani, si një plan e keti, qoftë nga ana sentimentale. Jo, nuk kam asnjë plan. Plani im është ta jetoj jetën si të më vi, të zhvilloj këto dëshirat e mia që kanë të bëjnë gjithmonë me këto edukimin seksual, edukimin emocional, me dhunën ndaj grave, me dhunën në shoqërinë, me këto problemet sociale me të cilat merrem unë që ty të bëjnë të shtrëmbrosh pak fytyrën. Jo, jo, jo. Po mendoj kështu si për gjëra të bukura. Jo, nuk kam ndërmend asnjë plan as të martohem, as të bëj një fëmijë. Nuk jam ashtu tipi që tani do mendoj për martesën time të madhe apo për familjen time. Gjërat po ndodhin, ndodhin, po ndodhin, ndodhin. Ne marr jetën më easy, më lehtë. Do ishte bukur. Ta uroj edhe unë ty lej. Do ishte shumë bukur të të shihja dhe ty. Është një filozof grek, Talet e quheteni, dhe kur e pyet, ai vdiq i pamartuar dhe kur ka qenë i ri, kur ishte i ri dhe e pyesnin ti Talet, pse nuk martohesh? Sa më referohesh mua? Okej, Elej dhe Eni. Ku ti i thonin Talet, pse nuk martohesh? Dhe ai thoshte, unë jam shumë i ri për të martuar. Mirë, referohu, po vazhdo. Është pak më e vështirë, kështu që jam ende tepër i ri. Kur Talet u rrit në moshë dhe u bë një burr jo i moshuar, po i pjekur, e pyesnin njerëzit, Talet, pse nuk martohesh tani? Të ka ikur mosha? Dhe ku thoshte, mua më ka ikur mosha. Edhe unë e njëjta gjë. Njësoj, njësoj. Tani më ka ikur mosha. Ja. Trashëgohesh Lej. Faleminderit shumë Jacqueline që ishe me ne. Faleminderit edhe juve. Shumë shpejt. Uroj dhe shpresoj me gjëra shumë të bukura në ekran, sepse njerëz si ty na duhen vërtet. Faleminderit, ju dua. Na duhen. Duam të të shfrytëzojmë në këtë rast. Pranoje. Faleminderit. Shfrytëzimin tonë. Edhe unë dua të jam shfrytëzuar me si papres. Faleminderit për ftesën. Faleminderit, ishte shumë nice. Edhe sot, si çdo ditë tjetër e këtij sezoni, me kamperin e One Albania Purple Summer on Tour, gjendemi në Starmar këtu në Hamallaj. Teksa ditët e verës kalojnë, ofertat për ju janë të pandalshme dhe vazhdojnë nga One Albania. Zgjidhja për mua ka qenë mix and match. Gjithë shërbimet që dua, si që dua. Ju a sugjeroj të aprovoni që të më kuptoni dhe mos harroni të bëni follow One Albania në Instagram për të mësuar për ofertat më të mira të paret. Na ndiqni për surprizat e freskëta vere. Rikthehemi pas publicitetit.
është kjo një ditë jo fort e zakontë. Ne jemi mësuar që të shkojmë në destinacione fantastike turistike për të shpërndar emocione të bukura. Por kjo sot i përket një kauze me rëndësi për shëndetin dhe mirëqenien tonë mbi të gjitha. Ka të bëjë me pastrimin. Jemi të lokalizuar në qytetin e bukur bregdetar të Durrësit, tek i cili pushuesit me qindra mira çdo vit përveç se mundësisë fantastike për ta përdorur si atraksion turistik ndër të tjera. Fatkesisht lihen pas edhe shumë plehra, por lëvizjet e tilla me një mision shumë të bukur si River Cleanup Albania i japin mundësinë që jo vetëm të pushojmë, por të mos lëmë pas mbetje për të cilat asnjëri prej nesh nuk do të jetë i lumtur. Le të ndjekim procesin hap pas hapi përgjatë gjithë vijës bregdetare, por edhe në pjesën e pedonales. Shkojmë bashkë që të pyesim sidomos të vegjlit të cilët kanë marrë një iniciativa kaq të bukura. Unë shikoj këtë Ronaldinho në vogël këtu, zemra ime sa vjeç je ti? 10 vjeç. Çfarë do bësh ti sot? Do mbledh bidonat. Është hera jote e parë që vjen? Po. Për këtë motiv? Po. Do vish prap tani apo nuk do hedhësh kur bidona? Hedh ndonjëherë bidona ti? Unë jam kosh. Në kosh. Bravo. Okay. Përshëndetje Laura. Përshëndetje, si kalon? Ti je një nga iniciatorët kryesorë të kësaj lëvizje, e cila kam përshtypjen nuk do ketë fokus vetëm Durrësin. Në fakt ka fokus gjithë Shqipërinë, por qendra faktikisht është Durrësi. Nuk di sa e dini që historia e lumit ishëm është një nga problemet më kryesore që kemi për momentin, është lumi më i ndodhur në Europë. Nga plastika, ky deti ka që bukur Adriatiku në lahemi vazhdimisht, do të ka nga lumi ishëm, janë prurje që vinë kryesisht nga kryeqyteti, por ne doja dalim se do bashkojmë dhe kryeqyteta, si që themi ne atë që ndodhë me pjesën që është ndodhur që është Durrësi. E kemi filluar nga Durrësi, sepse dhe mendojmë se në qofë se ne do marrim bete në dikuj tjetër, gjyra do ndryshojnë, sepse ndryshon diçka brënda nesh dhe jepit mesajji shumë i fortë. Në fakt në përfshirja e të vegjëlve, kujt ka qenë ideja? Shumë e rëndësishme ka qenë gjithë profesorëve, keni gjithë mësuesët dhe pedagogët e Universitetit të Durrësit këtu dhe mësuesët e shkollave të Durrësit, të cilat kanë gati 3 vite që janë bashkuar lëvizjes dhe duan të vazhdimisht që të riciklojnë. Ja, kalojmë pak tek Zysha dhe profesoresha tani. Tani nuk ju mjaftoi gjithë viti kaq i bukur duke dhënë kontribut, keni filluar edhe në verë tani. Po besoj që është detyrë për gjithë secilin. Nuk ka rëndësi ku jemi, ku banojmë, ku kontribuojmë që të bëjmë më të mirën për qytetet tona, mbi të gjitha për një perspektivë tjetër që lidhet me turizmin, me zhvillimin ekonomik, social, edhe pse jo edhe me bashkimin e sa më shumë njerëzve rreth qëllimeve të përbashkëta. Ndërkohë për të fokusuar pak te turizmi, duke e parë ju nga perspektiva juaj, kush janë ata që ndosin më shumë? Me apo fat keq, nuk mendoj që nuk ka fajtor. Jan vendasit apo turistët që vijnë nga e gjithë bota praktikisht? Realisht s'mund të themi vendas apo turistët, por më shumë ta jemi ne vetë që jetojmë këtu, banorët e përditshëm, qytetarët e përditshëm, dhe në fakt mbrojtja për mjedisin dhe kujdesi për riciklimin, ajrin dhe mjedisin që na rrethon do të jetë çdo ditë vitit dhe vetëm jo vetëm në ditë sensibilizimi. Në fakt River Cleanup ka ndërgjësuar thuajse gjithë nxënësit, shkollat, tashmë thuajse edhe lokalet, bizneset dhe ka filluar të zgjerohet rrjeti i ndërgjësimit. Shpresoj të kthehet në kulturë qytetare në mbajtja e mjedisit në vazhdim. Sa vjeç je ti? 13. 13. Ku i ke shoqen? Kam marrë me mamin tim pak, që është mësuese në shkollën në 14 nëntori. Dhe këtu kemi ardhur për të sensibilizuar njerëzit që të vazhdojnë dhe të riciklojnë dhe të ripërdorin sa më shumë plastika, sepse është më mirë për mjedisin tonë dhe jemi ne vetë shqiptarë dhe jo vetëm nxënësit që duhet dhe shkolla që duhet të kujdesen për riciklimin dhe për sensibilizimin e njerëzve për mjedisin, por gjithashtu të gjithë individët. A shikon bashkëpunim tek grup mosha jote lidhur me këtë kauzë, domethënë si e ndjen ti? Po, atëherë ka shumë nxënës dhe një për shembull po flas nga shoqjet e mia që bashkëpunojnë dhe janë shumë mjedisdashëse dhe bashkëpunojnë shumë me mua për të ricikluar ose për të mbrojtur mjedisin. Fakti që vetëm mësuesit janë ata që e mbajnë më shumë peshën, siç e the edhe ti për të mësuar. Profesionet e tjera në pjesën e lëvizjes tonë ka pedagog, ka mësues, ka doktor, ka inxhinier, ka avokat. Ka nga të gjitha shtresat, ka nga të gjitha klasat. Domethënë nuk ka asnjë lloj dallimi. Unë jam mësuese tek shkolla Bedin Dino. Ne kemi më se një vit domethënë që merremi me pjesën e edukimit mjedisor tek shkolla jon. Janë të përfshirë të gjithë, që tek nxënësit, punonjësit sanitarë që kemi aty, të gjithë domethënë edhe drejtuesit. Patjetër që na mbështesin dhe janë aktiv domethënë tek pjesa e edukimit mjedisor.
Ne synojmë të edukojmë brezin e ri, që janë nxënësit fëmijët. Fëmijët kanë familje, normalisht, dhe ato duke marrë edukim mjedisor në shkollë, nga mësuesi, që është shembull për ta, ato ja transmetojnë edhe familjes tyre, do me thënë. Çfarë do t'i thojë ti komunitetit edhe të gjitha tyre njerëzve të papërgjeshëm që bëjnë veprimet e tila çdo ditë pa u ndërgjegjësuar? Ti si djalë 10 vjeçar që ti vendosje në Sedër, t'ju vi turp. Sepse ata duhet mendojnë mirë kur e ndotin mjedisin, sepse ata ja bëjnë vetes së tyre, sepse mjedisin kur ata arrin çdo ditë, ata e dëmtojnë. Dhe kështu që dëmtojnë dhe veten e tyre. Ti shokët i merr me vete, ju thua çfarë ju thua për shembull? I them që sa më shumë të ndërgjeqim të jenë, aq më shumë përfitime kanë edhe të gjithë komuniteti. Bravo. Toke këtu tani vazhdojmë punën? Peshoni. Kjo peshohet për të shkuar në një mas të deri diku të mashme për riciklim. Dhe kjo pastaj kthehet në një vlerë të vogël monetare që i shkon për shkollat që marrin pjesë në të tilla aktivitete dhe aktivizohen në mënyrë humanitare. Është lëvizje me zero përfitim personal, është komplet në emër të dashurisë për patur një vend të pastër dhe në emër të ndërgjegjësimit më pak plastik, më mirë shëndet për ne. Sa jeni shtuar nga vite në vit, nga lëvizja në lëvizje, nga hera në herë? Ka nisë vetëm me një shkollë, dhe shkolla Ibrahim Kodra, dhe ka përfunduar në pjesë më të madhe të shkollat të qytetit të Durrësit. Ndërthurja e muzikës të bashku me pastin që duhet të pastrojmë të mbajmë pastër ambientin, janë një dyshe shumë e fortë dhe e pandashme. Tani të ndërpres pak, si e duke kërcyer, për çfarë ke ardhur? Për që ditur. Do bashkohesh me nismën për të pastruar? Po, pa tjetër. Tani për këtë, nga je? Tu nga Durrësi. A e nga Durrësi, si të duket kjo në vizje për të pastruar Durrësi? Shumë mirë, bravo. Falim të pyes edhe ty, për çfarë ke ardhur? Ke morën pushime në Kosovë, ne organizem shumë fantastike edhe shumë e qëllume. A e dipë se janë ledur njerëzit? Për pastrimin e plastikës, në atmosferë plosh më shumë e mirë. Do t'i bashkohet kauzës? Oj, me dëshirë kishëm bashkuhet. Me dëshirë? Me dëshirë, jo vetëm për të kërcyer, pra edhe për të pastruar. Normal, me pastruar. Sa ditë do rrish në Durrës? E kem jo mosh premten, nesër ose mas nesër do të kem për pastruar. Faleminderit. Mirë. A do t'i bashkojni? A, pra na i majnë këshu këto. Do t'i bashkojni? A, po do kërcem njerë? Jo, se do ikim. Nuk e... As po kërcem për pastruar? Jo, do ikim. Pastrojmë, vima herët në venesë mrama. Sot? Për sot jemi një zven tjetër. Po do ikni më i zemë. Po kemi dhe neve ato punët e tona, ne. Ndajmi me ne këto punë? Po ndajmë, që shështë ndajmë. Kush mendon që ndot më shumë, dursakët apo ata që vinë nga jashtë apo për pushim? Dursakët. Ne, shtëpia jo. Ne. Ja bëjmë dëm. Po, nuk e bëjmë ne, si e të jashtëmit, ato rrinë këshu, kurse ne, hajtë, buzë këshu. Po, së rronë. Po. Ka lopë që i bukur. Nga jeti? Nga e Maqedonia. Ah, okej. A di që farë më ndonë të? Po. Qëfarë? Pastrimin e mbeturinave. Po pse as po kërcen, as po pastron, apo pse? Halal të bëvë zotë, halal. Ej, po janë mbledhur edhe për të pastruar.
Toritorina? Po. Të pastore që u vijtë që vinatën unë, e ngërën këmë kështu e pastrojë. O? Të vjenë? Vetëm fare, marë shesën e vetë. Pape sa? Pape vape, ta bëjë drita bëje. Ta e mirë qenke. E po qatë? Nga Durrësi jenë? Unë jam nga Vlora, fshatë e Vlorës, po rrinë Durrës, në plajë. Dhe ta djetë dhe pëso? Po, po, po. Dhe, për para se t'ju përshëndesim edhe për sot, fjala për ty, Lej. Si gjithmonë, këshilla ime e fundit me shumë rëndësi, Inalia Dry Tanning Oil, ju nevojitet për një lëkurë të bronzë, të hidratuar, të bukur, por mbi të gjitha të mbrojtër me SPF 30. Inalia Dry Tanning Oil, i gjithë shkëlqimi i diellit në lëkurën tuaj. Mirë, ikim tani se kemi shumë punë. Faleminderit që keni qenë me Pushime On Top. Rikthehemi sërish nesër me një episod të ri në 18:20 në ekranin e Top Channel. Gjithashtu, mos na humbisni për ritransmetime dhe takimet tona të herpashershme dhe në YouTube-in e Top Channel. Bye bye.